Përshëndetje miq. Mbrëmje të nderuar miq. Ja ku takojmë sot e dyta e kësaj jave, po dhe e fundit e kësaj jave. Premte 5 janar 2024 dhe të themi se ka filluar mbar. Mirë. E ndjej në vesh kam një lloj tringëllime që më ngjan si me zhurmën atyre çfarë thon kur kastanjeta to rrugë. Jo, jo. Do spanjollë. Jo, jo. Këto më që kur zhurmë metalike. Kur ta arrestojnë që pranga. Pa pranga, pranga. Ma që ti tonin kështu. E. Zhurmë bukur shumë. E bukur, a? Si thua, si do e 2024? Bum pranga. Ta të mundi? Është hapur tenderi prangave. Se s'do jenë si ato që kanë qenë. Që që do kënë ndryshe këto pranga? Beni cape bakri që ishte më rojnë për njëshe. Mundi po në tërgonë një model, apo... Po dhe këtu do... Po këtu me pranga do fillojmë neve emisionin ma. E dyt, i dyti emision ti në tërgonë prangat. Jo do... Nuk po më përqenë farë këj mondi. E më sot. E pre... gjithë vitin e... E më jo, sot. Jo të hajë sot dhe të hajë kënesër. Më baroj sot edhe. Si pas të e... Kush ishte për ty njeriu i vitit 2023? Të drejtën. Pa në si, jo si Fejkov, se ne e shpallëm. Ne e shpallëm. Po këshu. Edhe Nikola shpallë atë Dumanin. Po, atë Dumanin. Ti e do të tashi... Jo... Në përgjithsi, në... Po, po. Më i mirë. Mi Shqipëria, po. Në gjithë, e, që... A... Jo. Pse përgjithë? Po do, a, jo. Pse... Pa i dhe bën njeri u në vitit, o, o, o njeri, mërë është jo. Pa ish krye njeri u vitit. U tem njeri u vitit. A ish krye njeri u vitit. A, krye njeri. Shpallja i. Shpallja. E pek që kë shpallja ba? Jo. E ba shikoj, se emocionu, se pa. Përsa i përket njeri u të vitit, mendoj që kjo nuk ka asë një diskutim, besoj, me konsensus në barë komtarë. Njeri u vitit është Silvio Silvino Mendes Campos, për mua. Besoj që është fat edhe është privilegj që ti jesh në këtë detyrë dhe ta kesh parë dy herë kombëtarin shkoj në Europian. Ka shkuar dy herë kombëtarin Europian gjatë kësaj periudhe që unë jam në këtë detyrë. Qa thua, Mondi? Rrugët. Qa rëthot? Njeri u vitit të ishin tunelet dhe rrugët. Qa? Po pëse më njeri është tunelit dhe rruga, ma? Qa në bëndi? Tipu... Ka ikur topi zikjit këti, ma? Si a ju që filloj urën e mi folit, një shtri madhë pasaj. Pasaj, pëse ka që shu të duke në dy... Rësera mua beti, Gjefri. Se po lezoja një ditë Lut Dervishin në Facebook. Luti, po. Se bërë një qka për rrugët, a i se që nuk... Se doli këtë nëzirë ato që rrugë e arbri duke maruar, ajo qa flot, qa koqa dhe... Luti qarë, ja, si për qenë lutë. Vendosen që mundi lutin, fakte historike, thot, 20 vjetë u deshëm përndërtua piramid në Gizës në Egjipt, sheku i 26, para Krishtit. 20 vjetë përndërtuar Taj Mahal në Indi, 1632. Taj Mahal. 80 vjetë përndërtuar Koloseun, viti 70, thot. 20 vjetë për të njësë ndërtimin e unazës e Tiranës dhe endes kam baruar. Se 20 vjetë ka unazë e Tiranës, o? 19 e gjysh. Ndërkohë studiosit po mbledhin të dhëna për veprat historike e Qukës Qaf Ploç e Rrugë e Arbrit, të cilat do të nominohen për librin e rekordeve. Se ka shumë zjasi Rrugë e Arbrit, ajo Qukës Qaf Ploç, o? Qërë thua është me strategjike si rrugë? Sa mu të zjasi? Për sa vjetë marron, thua? Prijet shritin, 62-shin, për të shritin. Qa thua të thua? Për di qa rrugë është? 20 vjetë, o? Për 20 vjetë, më goni, për cilë... Se ti kujton se bëhen shumë si lodra rrugës. Se si të bëhet kjo rrugë, që dhe sa si ka shumë? Të... Ti gjëvër që atë shprejnë, ta marrë shpatën, ta qaj malin t'i bje me... Po, e... Po do qajt mali, jo... Do qajt mali, jo... Mes për mes, o... Mes për mes, edhe rrugë. Dhe rrugë... Se ti rrugë... Në mes të malit, rruga? O, në fund, o, në fund, ku fillon mali? Mali 1700 metra i lartë. Atë kje dojtë rruga poshtë. Tek zerua. E, se ti e di që, opa, o kaloj makina, kalove, bade në kohë. Po, pëse qa duhet? Atrakcion turistik, gjonë.
Po pse? Makina do ecin me marsh të parë dhe turistët do shikojnë. Se të që i lartë kështu. Qartë, thua. Dhe 1700 metra për shambull? A ke berë në një rrugën e koma, anim në traget? E kam berë. Ke parë turistët si bëjnë? No! Kështu do në dhe? Neve? Po kështu do në dhe? Qaflot, kështu do jetë? Po, jo, jo. Po, a do kënaqem, nuk besoj të kesh më shkonja miza gjëra kështu, apo të makinat me xham të mbytur do jenë. Kuro miza ato, dhe autobuzat e hapur. Po kështu, skarpat, ë? Vepra, si quhen këto vepra arti, ë? Ço kështu do bëhen. Ore, po çfarë do të bëj kësaj shipë gjithë? Është 200 ai presi ritin thot tash i naën. Ne do të kemi një kanë dhier mend të. Kështu do thotë Xhefri. Kështu do thotë. E, po do ta bëj Shqiprin lule, ë? Ba, ndaj e thua mirti. S'keni parë gjë akoma. Tamam, s'keni parë gjë, se ju i doni brenda natës. Po mirë tani. S'kish pranuar të prononcoj për doktorin. Se i thonë që morë vesh që... Se me këto vogël sira do merë. Se s'merë të fare. Qikë. E po se kushtot që ja ky ka gisht. Kush ka gisht? Për Ramë. Jo, më dhe, jo. Tjetër institucion ajo që... E po se kur ishe kështu të është një që doktori ka njërës të vetë në drejtësi, pasaj ka njërës të vetë Rama, pasaj i ka ndruar, i ka në vënë, hiqë kuajt e mi, vërë kuajt e tu, nga këta, me fjallë, të thonë figurativisht. Të dy palet ka njërë. Edhe, e, po, këtë dhe, edhe, kështë e thënë kjo e dhjove si, no, me diavoli, me zgjuar, si gjuar, diavoli. Ua, diavoli. Diavoli do thotë djallëzi, po, me zgjuarësi në këtë rast. Me menqurë. Si, nuk merë me dikë që është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kam thënë qysh në kryetherës, por ju siguroj që ëndrat e mia janë shumë më të mëdha se sa të lidhura me persona të caktuar. Nuk kam ëndra të tilla as më së hapur, madje as më së mbyllur. Nuk shoh në ëndër se si dënohen njerëz. S'kemi asnjë arsye që të mendojmë për këtë, ne kemi shumë punë për të bërë dhe Shqipëria nuk ka kohë për të humbur, thjesht vetëm për të rikonfirmuar të njëjtën majorancë. Ne jemi majoranca, ne do të jemi majoranca, sepse jemi e vetmja forcë që mund ta çojë këtë vend përpara dhe këtë e dinë shumica e shqiptarëve dhe për 1001 arsye zgjedhjet e ardhshme do të konfirmojnë këtë majorancë. A nuk ka zgjedhje parakoshme? Kush i shpik këta gjëra brem? Po kështu di çu dëgjova, më çka ke flet kështu ti po? Jo mos e tash i. Po kështu dëgjova që mund të bëj zgjedhje parakoshme që do bëhet ai plani pra. Emi në 6 vjet. Ky president Basha kryeministër. Emi Basha. Po. Kush Basha? Kush Basha? Po ta thot ky. E di ku është Basha? Lusim Basha së dhjetë se ku është, unë mund të them se ku është, jo geografikisht, po mund të them se tani në këto orë është duke fjetur, e sigur. Po edhe po të zgjohet, nuk besoj se mund të presim në një gjëtë re. Qa, ironi therëse. Kjo është, Luli! Kjo është frikë për mua, lema Luli, Luli ti. Po fshetë. Lema qa, lege provokime dhe me këdoj që nuk krasosh do të me Luli, no. Në. Ku Luli dhe ku ti, o, Rama. I, u konsumove. Deri ato mua, bete tani këto firmat që bëni në për ekrane, e dim shumë mirë. Ti do të ndryshosh kushtetutën, të bëhesh president, Luli kryeministër, ne do të pranojmë përkohësisht. Deri sa të marim të mamë frenat ashtu zish duhet, pastaj Luli president, kryeministër... Dhe avasha, ahu, ta? Nën vjetë me nën, se... E, të po, ajo që më kryoj një loj kështu, Xhefri, çfarë të krijoj mora? Mo në vajti tek shtëpia ti policit që do t'u japin kredi këtyre më thet tash sigurisht japin lekët nga xhepi u bëri. Ha? Prekse. Prekse vajti tek ai policit. Prekse. Prekse. Ça prekse? Shiko kjo sikur po ja jep ky në Amerikë fal. Ja, shikoja, më qafsh. Urdhëro. Ba, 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 Rama ishte në shtëpinë e re të efektivit të policisë Vionis Shehu, të cilën ai mundi ta siguroi fal programit të kredive të garantuara nga shteti me zero interes. Të shtëpi kisha parë para se të ndilë legjësia. Po s'prej ajo. Po ishte po vajte pa mundur me çmimet e tregut po ndoja pa. Ëndrën e kisha po ishte po vajte pa mundur mundi pa mundur shtetin tuaj. Tuaj që tani e balesa. Ne vazhdojmë programin sepse faktikisht ne kishim të gatshëm për një vetë. 300. Mi po sigurisht që duhet ndjek mirë kriteret e tjerë, se s'duhet të abuzohet me këtë. E, do marrin gjithë të shtëpi, pa, shumë merë. Marrin ata që janë shifrit e reja, pasaj ata me një fëmijë, dy, dhe po, në fund ata me 10 fëmijë. Po, ata teke? Si teke? Ti ka shifrit e reja, në më thënë, për sezonin e gjuhetis.
çfarë konotacioni jep ti? Por çiftet e ti do prevalojnë, do prevalojnë çiftet e reja që sapo janë martuar gon. Ça do të thonë do prevalojnë, Jeffrey? Do shikojnë me përparësi. Është prevalim kjo, ha? Po më sojë. Si e bën këtë diskursin e ditës të orë, Jeffrey? E, vajti bëri këtë kë? E. Tani unë lutin e kam shok e kam mik. E. Luti po ja fut kot tani dhe që është ajo ironia që kishte bërë. Për në Facebook që kishte bërë. Jo, qarë, Luti. A, lezoj, lezoj. Ku dalon Bamirsi nga kryeministri? Bamirsi argjon lekët e veta dhe nuk del televizion për të mburur. Kryeministri shpenzon lekët e tua, del televizorët e Facebook dhe ti i thua bravo, super, të lumë, faleminderit. Që, së është në ndryshimi ma? Iqë, unë t'ja plekët ty dhe të më dhe faleminderit. E, o, Luti. O, Luti, lehetar. E, sarkazme, e thell kjo. Pa, e, a i vajti ja e me zemër ti, dhe, përpse taksa s'do paguajmë nema? Qa shtetë jemi? Jo, shteti me taksa mba. Dhe pa e pash. Po, po mua, ajo që më përqehu që ishte veçanta, ajo gjetja, makinat e sekuestruar, se e nuk e parti ato që thoshin për shumë dhe bifjalla që kur i ndjek policia këta, të kërkuarit, po. I kanë makina tipi fundit edhe i lënë makinat e policijës mbrapa. Po tani që këto të sekuestruar do i marri policia? Që më në vesho? Policia? E jo. I ngedot policia të. E, o, Jeffrey! Ferrari të nga shpolit. O, Jeffrey! Po ma vit. O, e? Kush e po ma vit. Kërë gjetje. Të vjen ai me makinë civile, se ti se merr vesh çasht. Po. Makinë civile. Wow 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 wow. Ta ka qenë. Shikoj, dëgjoj, ka thënë vet Taulanti. Makinat dhe motorat e sekuestruara nga personazhet e krimit të organizuar tashmë nuk do të shiten më në ankande, por do t'i kalojnë në përdorim policisë. Ministri i Brendshëm Taulant Balla tha se ky është një shembull i huazuar nga Italia, pasi në ankandet e shitjeve të pasurive të luajtshme apo të paluajtshme është vërtetuar se këto prona kalonin sërish tek pronarët e parë. Mjet dhe asnjë lloj pasurie të sekuestruara nga krimi organizuar, sepse nëse i nxjerrim në shitje, na ndodh sikur se ka ndodhur. Jo vetëm Shqipëri, po dhe Italia. Italia mori vendimin t'i pezullonte dhe t'i ndalonte përfundimisht shitjet, sepse pas një studimi doli se ato theshin përsëri tek ata që i kishin përpara. Po. Të shikoj më të lehtë krimit. Ha? Pse s'i makinën tënde ti po e ngava unë. Si po nga veti? Po ja pra merr polici. Po. Makinën e këtij. Po, e këtij. Ja kanë sekuestruar. E mori bash. Ai e shikon thotë, "U policia, se e di kush ja ka dhënë policë." Ja, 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 bash. Po vrio ta ka civile budalla. Po nuk ka të bëjë targa një makinë në. Jo, një makinë, ai është person në kërkim, ku do dali ai? Ai në momentin që policia do ndjeki një makinë të krimit, po? Me këtë makinë edhe e parakalon. Kaq gëzon që ecën më shpejt makinë e tij sesa e kriminalit, dhe... sa kaloni thotë ja bën. Ta lash mbrapa. Frenon kriminali dhe i dhe. Jo, jo. Ta kalova dola i pari thotë. E gara. E po se harrojnë pra që janë në detyrë. Po, po, po. E do të kaloja kësa makinës se është kë gjetje kryevepër është ë? Po e kanë marrë nga Italia. Bravo. Se s't kanë pyetur. Provove për vitin e ri. Budiaja. Vetëm ata u mora. Ha? Dy vezë, vudi, bërë një shumë. Unë, këto tet nga më të mirat, vezë, në mëngjes, dy kokra, që i zjej, ato, në djetë, ato dy kokra, jam... Të them dhe në darkë... Marë, po të them... Po lërë, të shi mos... Jo, po se... Tere ditë nuk më dole nga shtëpia. Kam ruf, kam teshtima, kam jo, kolë, jo... E pse me qaj kalove? Talen hot, dorë me një. Talen hot? Talen hot. E të va gripi del. Qa thua ma? Po mirë, a fut publicitet. U beti, ku shpe hojt? Bëni mua betot. Po e, publicitet, ha. Për vitin e ri, po kërkoja humor, të shikoja shumë. Ha? Në 31, se një e dija që ishte Alpazari, nuk e diskutoja. E 31 qarpe? Pe. 31... Humor. Humor? Humor? O ishte kryeministri. Na dhja, ose qeshë. Kryeministri, tek e djela, tek arriti, e djela në darkë. E, po, jam a dhja, o Gjefri. Ore, se re, themi këshu në gjumë poplore, u dhjeve, orë, po të themi. Jo, po, e ka humor të fort, o Gjepi. Mo, ti sigur se njefti. Po, mire, njo, po. Ti përmo, edhe unë, ka pa ka humor. E,
shakat i ka si ato të duqes. Ama i. I ka të bukër. Rekona një anjë. Qa i bëri reizi ta. Reizi? Reizi qiqës. Për reizi shdo që kru. Bëj bëj që se ke pasë. Jo, mos kem. Mos po diko në mua. Mos kem njeri. Mos kem njeri. Hajde, mos kesh njeri. Hajde. Po të bëjnë qdo gjo po vakizë që asë po një gjojmë të po. Po mi ma hajde, po i vej fluturimin mbi ujë. Fluturimin mbi ujë? Po, po i vej fluturimin mbi ujë. Pra nisi si një aventur, po aji e do fluturimin mbi ujë. Po pra, ka thoni, hajde po e provoj, po më përqere dhe pasaj po vazhdoj. Atër... Që të posh në hondin, po ma? Jo, jo, fluturon mbi ujë. E konfirma. Për 6.600 euro, jeti aji që fluturon mbi ujë? Kryeministër, gjithmonë ke goditur në shenjë. Në vjen keq, këtë rallë gabosh. E po në qofë se ti s'ke apliku për në honë, unë do të dalim këto në fund ku shenë? Dalim, po. Unë do të them shkofsh. Në honë. Se... shkofsh në honë, pra, hajde. Është kovrë sa të me! Përtheve ti me vrapët. Pse qa, përsa? Që me atë konotacion e kish. Me atë konotacion, shkofsh në reticencë, se tha. Në të... E, me atë... E, po le... Shko në disa drejtime, ajo, po shonë si... Po, e, po pasaj... Qa, i vërja ti... Kadriut... Kadriut është përshkatuar që në kote në verë? Jo, jo. Kledit o kledit? E kledi ka kledi diut, po e më ka diut. E, qa i bëri ati? E, di gjiriroj o zhebri. Jo, e, di, e. Po i që, u krojt edhe e vjo. Po që di që i imitona, si kë ka kërcyer. E, di, e që bëna to. Jo, jo, kledi, jo, jo. U dhej si mu ka kërcyer, ma. Ka kërcyer në Dancing with the Stars, në Visionore. Jo, jo, në basketbol, kur lost. Uar, ka kërcyer, jo, të kërcyer së lartë, kërcim o kërcim, gjupi, gjupi. Ama, mos ja fut kot fare. S'kam qenë. Shko sa bukur se... Shko sa bukur e emitoj. Këtu ka një truk, me na qunë në drejtim pa ditur, që ajo fluturon dhe këj fletve për të kosat. Që se ka lit me në shkuj fare, s'pa me një. Atere, si thua për fundimisht? Po, shume thjesht kjo. Bet kos. Bëj një gjë, edit... Ku e ka merakun, se këj... Dje se qarë bën një famë shumë e tjere tjere, të gjithë e duën e adhurojnë, edhe e ky... Tani... Po, jam unë. E një këtë dakë? Pasë në marë, pasë në marë. Këndak... Shkoj, sa do më një këtë, shkoj. Hajde. Se je si... princesh. Fantastike. Gjigan. Anglis, po, tamam, e anglis. Një duhet, e anglis. Se insistove. Unë mendoj që ishte kurt. Gjigan. Ore, po, asë që të aspetim se dhe në fërkulli, e këmision pa dhe në. Po qa dhe, unë vërtem ka, është parë në Itali, ka kaluar 27 milion italian që e ndjekin e ka parë. Bravo Ardi, ka adhurus, se kandar, e more vesh për Meloni, se meri tur për Meloni. Një në nuk e din nga qëfar ishte, me kështë dhe në qmimin buri vitit. Melonit. Burit Melonit. Melonit o Melonit. Po të betoj. Kushe kështë dhe? Një ca maskarejnë, ca qatë thuash. Si, edhe i kanë dhe në shmi dhe maskarejnë. Ha? Bajet ajo, ti thuash Melonit buri vitit, ta. Ja. Sepse, nuk mund dhe se pa dashur fyën dhe këta. Do këtë qenë një juri, jo dashamir. Jo, juri, ja, nga ta dasha keshit nga këta që bëjnë humor për humor këtë fare. Po, Henit që ishte punuar. Kujteni? Henit që banit, ta. Me atë gjellë në Gjirokastrite, se është Gjirokastrite, është nga Libova, nga Nepravishta. Libovite, Nepra... është nga Nepravishta, Henit që banit. Jo, jo, e qarë këtaj... Ajo është në besa atje, unë jam nip në Nepravisht. Po, qifqin të e di që ashtë. Po, dimesh. Ajo, e Gjirokast. Po, shikojnë qikë, shikojnë. Për qenë këtu? Për shëf? Jo, indiferente. Sjedit, të sjen. Këto të përqenë këtu, shëf? Këtë do të kopjoj, ba. Këtë po kopjoj?
Po bën me hile, pse më pyet? Jo, jo, ta pëlqen kur shef këto. Kur i shef? Ai shef, pëlqen apo s'pëlqen? Unë merra edhe korrekt, do t'i kisha bërë çikot bukur. Në mënyrë se si tentoj ti merrte herë nga larg e kuptoj që nuk është kjo. Po. Ja, dash ndihmën. Ti si e sjeti? Këto janë çipçi? Jo, këto janë 6 honat plota. Po që gëllate që është asat. Ma e që ndorë këto, edhe thuj kush je. Nuk ju mbas. Ika e lash fare, e lash ika. Okay. Ika. Ti ata shoh. Po mirë, ike nga. Nga gjitha, çot. Vin. Ja Allah. Vin ta negocion me ty pastaj. Aman thuj ti iki. Okej. Thuj ti nga kjo, ti iki nga ajo, se kam disa gjëra unë nga mund ti iki, kështu që. Okej. Çfarë sfidë vuri kryeministri? Që ikën nga të gjitha. Dhe nuk e di ku iku. A, sot... Ja, këtej, dush këtej do iki. Këtej. Po, të mojë drejnja. Po, e sigur që nuk do iki. Ajo, shë përsh ajo. Ti e! Po, si i gjenë, më gjenë. Sa e forë, dhe orë që ka që më në shë, sa e fantastik. Kryeministër, po, podcast, po. Basketball, po. Luan aktor në filma, po. Del në këtë shohë, qatë do më nga këj njeri, më të më të më të fjeshtësia. Në në zoti, mërë zoti. Qatë është fjeshtësia, më të vëmë, urdo të fjeshtësia. Qatë, tua, më. Fantastikë, e? Bravo. Nuk do të nëzirë me figurë dhe me zëpo, imagino, edhe Taulanti ishte të topi, në Portokalli. Qëtu ati? Taulanti. Po ta pas kam pushtuar ekrane? Po të thashë, bujde. Edhe këtu merdi natë me Lutin, se kështë thënë. Po, 364 ditë nga mbinë në sy, edhe për vitin e rikë ta nga dalin para. A Luti, e ke gabim, a Luti? Po nuk qesh me këta, po që këptim ka? I do populli, Luti, i do përfjeti, i do ure... E qa, po shdo tjetër? E qa kishë bërë kjoj tavlandin në... Shdo tjetër, skeq, o skeq. A skeq edhe kjoj? Skeq, po i kështë dhja si qeshur i publiku. Jo, ose mësak, në trasmeset trasmetime, po? I kështë në vënd të qeshura. A i flise seriozisht dhe publiku do të qeshte. Bëm për të qeshur. Jo që ka bërë fjerin lushin e këta bërë lulle, zhvilluar. Unë ka të është shef politike. Êshtë minimë, është dhe shefi politike. Bëndë të dyja. Bëndë të dyja, qoplet. Mos gjëti që tha Edi Rama. Qfar do mundi? Futi një publicitet të të nga umorën me. Bo, bashë. Ka e qeshur. Po, po, unë të pengohë. Kam bajtëm ne ty. E tani, ti, Gjefri, do më thuash mua, qëfar ëndre ke ti për 2024-ën? Qëfar ndëshiron ti? Ka disa ëndra, po ndëshiron. Por, qëfar ëndra është ke? Po, një ëndra një. Jo, si ta, ëndra, ëndra, qa ëndra, qa ëndron? 2024-a, përveç shëndetit që e pash me pash. Shëndeti është. Po, qëfar pretan 2024-a? Kam shumë për lërgë. Po, dy gjera do t'i thuash ose... Të mi kopjosho, të mi kopjosho, të mi kopjosho, ti o ti, qa nuk prejt, e? Large tutje, large tutje. Mirë, ta themi njështë. Ore, thuaj publikisho të amani vesh njerëzit, e? Shpi. Shpi. Këtë ndron ti. Dhe unë ty tani, se ti njeri e. Njeri. Do të lezoj nga Luti ëndrat e kafshve, se kotë nuk të pyta. Se jo të mjerëzit, po dhe kafshet kanë ëndra. Do përzjesh edhe ëndrën time atjetash? Po jo, jo. Po ti të shpia dhe jo. Lopa, thot. Pa që do të kishte njerëzia, po të ishin të gjithë si India. Vendi më i bekuar në botë, ku ropëtë më adhurojnë si Zotë. E Lopa është Zotë, Perëndi. Po. Dhel pra, dua të jem në Japoni, atje ku dija është pasuri, ku njerëzit më mbajnë si hajmali, për syrin e keqë e mbarësi. E përë, që andërë, Macja, në këtë botë të razuar të mbrapsht, nuk ka më vend si Egjipti lashtë. Atje më trajtonin si luanesh, se unë gjallë i Afrikë e u jepja shpres. Elefanti, në çdo vend që të bësh pall, eja në Sri Lanka ose Nepal. Këtu te feçka të vjen ushqimi, jo nga Afrika, por nga adhurimi. Dhe gomari. Mbani vesh o miqtë e mi, paraj sa mbi dhe quhet Shqipëri.
Këtu ku halli nuk i ngjan hallit dhe prap më vendosën para kalit. A do lutje. Ça do të të them më? Le lutim. Ha? I ke vënë atë. Është një mbyllje e bukur domethënë. Shumë e bukur. Edhe kafshët kanë ëndra dhe shkosa të bukura me fjalë. Më të bukura se ne. Po, më të bukura se ti kërkon shtëpi atë. Nesër. Ha? Bravo. Luti. Bravo Luti, urime suksese. Dhe bashkë me këtë, ne ju urojmë dashuri të paçi një fundjavë të bukur dhe do të vazhdojmë marshimin ton si më zoti tek kof. Po një buzë qeshje. Ju shikoni lajmet kudo po tek ne i shikoni ndryshe. Nga e hëna në premte sërish fake off, goni me Gjefrin. Fundjavë të bukur dhe njerë, natë e mirë. Natë e mirë.